Harxhon dyfishin energjisë elektrike nëse nuk e pastroni këtë pjesë të frigoriferit tuaj. Ne të gjithë kujdesemi të pastrojmë anën e brendshme të frigoriferit ton, por shumë më pak bëjnë për anën metalike mekanike të tyre. Megjithatë, kjo pjesë ka nevojë për përkujdesjen e duhur. Fatmirësisht ju nevojiten vetëm 5 minutë kohë e lirë për të pastruar me themel spiralen e kondensatorit. Çdo frigorifer ka kondensator, njësi e cila liron ngrohtësinë nëpërmjet spiraleve të cilat gjenden në anën e pasme të frigoriferit ose në fund prapa. Me kalimin e kohës, këto spirale mund të grumbullojnë në plurë dhe papastërti që detyron kompresorin të punojë dyfish më shumë dhe të shpenzojë dyfishin energjisë elektrike. Mirë po jo vetëm që kjo jo efikasitet mund të kushtojë para, por edhe mund të prish frigoriferin tuaj. Zgjidhja më e mirë është të pastroni spiralen disa herë në vit duke marrë parasysh se pastrimi është shumë i lehtë.